Besimtarët musliman, kudo në botë, festojnë sot festën e Kurban Bajramit, e njohur si dita e sakrificës. Qytetarët Ursak kanë uruar me anë të televizionit Adrianet për më shumë dashuri, paqe dhe mirësi njëri tjetrin. Kemi një urim sot për të gjithë? Gëzuar, festën e Bajramit. Çfarë bëhet sot në shtëpitë e besimtarëve? Çfarë gatuhet, çfarë bëjnë nëna? Nga të gjitha llojet, mishë gjëra. Vendi ynë vazhdon të mbaj gjallë traditën e harmonisë fetare, dhe kjo pasqyrohet në mënyrën se si ata marrin pjesë në festat dhe gëzimet e njëri tjetrit.